me shkoj me njerë në ambientet e jashtme të SPAK, kemi kolegen ton atje Keti Banushi, e cila do të na informoj në lidhje tashmë se çfar do të ndodhë mëtej me ish zvëndës kryeministrin Arben Akmetaj. Ditën e djeshme, kolegja Keti Banushi raportoj nga burimet të saj në ekranin e Report Televizion se tashmë SPAK ka nisur hetimet prekosh tashmë për Arben Akmetaj, por duket se SPAK do të ketë gati dhe tre akuza pse do të ngrej pra edhe në cilat të tjenë arsye dhe akuzat cilat janë shpërdorim dhe tyre pastrim parash dy prej tyre, por sigurisht për të marrë më shumë detaje kemi kolegen Keti Banushi. Përshëndetje Keti, çfarë pritet të ndodhë nga ana e SPAK dhe a do të kërkoj SPAK t'i kërkoj kuvendit, heqjen e imunitetit për ish zëvendës kryeministri? Përshëndetje Nertil, atëre prokuroria posaçme po vijon hetime në mënyrë të ngadaltë duke mbledhur prova në lidhje me hetimin e ish zëvendës kryeministri dhe ish ministri të financave Arben Ameta, një hetim që siç e shprehët dhe ju janë akuzat të rënda, pra janë akuzat të cilat janë hedhur të paktën tashmë në regjistrin e prokurorisë, por jo me emër, në lidhje me Ameta, i cili po hajtohet në akuza që kanë lidhje me pastrimin e parave, shpërdorimin e detyrës, fshehje të ardhurave dhe akuzën tjetër të korrupsionit. Pra janë, mund të numërojmë 4 akuza që janë duke u hetuar për zotin Ametaj, por duke patur parasysh faktin që vetëm 2 javë më parë në objektet në vilat që janë në pronësi të ish bashkëshortes dhe pronësi të bashkëtuesës aktuale, pasi nuk ka një celebrim, meqenëse ka një fëmijë me bashkëtuesen, prokuroria e posaçme ka sekuestruar dokumentacion, ka marrë disa dosje pra nga këto objekte, ndërkohë që ka sekuestruar dhe telefonat e dy të bashkëtueses, por edhe të ish bashkëshortes. Nëpërmjet tyre, prokuroria e posaçme ka do të mund ose po po shehë mundësinë për plotësimin e provave, kjo dhe në bazë të komunikimeve që janë bërë nga ana e tyre me Ametën ose me personat të tjerë, gjithsesi kjo për të hetuar në mënyrë të gjithanshme këtë procedim që kanë po hetohet nga prokuroria e posaçme. Pra janë duke mbledhur prova dhe duke verifikuar prova dhe në pas prokuroria e posaçme nëse do të ketë provat mjaftueshme do të drejtohet kuvendit për heqjen e imunitetit dhe ose dhe për kërkim për të kërkuar ndonjë masë sigurie për zotin Ametaj. Nuk kemi deri në këto momente një kërkesë të tillë dhe rrjedhimisht nuk kemi dhe një kontroll të banesave ose të pronave që janë në emër të zotit Ametaj, por janë këto prona që janë të paktën që kanë rezultuar në personat të afër të tyre, të cilët janë sekuestruar dhe nëpërmjet tyre janë marrë edhe disa dokumenta të cilat po verifikohen nga ana e grupit që është ngritur të paktën nga oficerët e policisë gjyqësore që është ngritur për të hetuar këtë çështje. Por paralelisht me hetimin e prokurorisë është zoti Ametaj, ai që është drejtuar gjykatës posaçme të apelit duke kërkuar pavlefshmërinë e kryer kontrolleve dhe rrjedhimisht pavlefshmërinë dhe të provave që janë marrë ndërmjet tyre. Pra, në rast se do gjykata e apelit do të pranojë kërkesën e Ametaj dhe do ta quajë të palishëm këto prova, pra këto kontrolle dhe rrjedhimisht do quajë të pavlefshme dhe sekuestrimin e këtyre provave. Pra ka një betejë ligjore që ashtu siç prokuroria po heton këtë të paktën ish zëvendës kryeministrin, është dhe vetë ish zëvendës kryeministri i cili po ka të paktën ka marrë mbrojtjet e tij dhe po lufton dhe ai për ta shpallur të palishëm qoftë kontrollin, por qoftë dhe sekuestrimin e atyre provave që janë gjetur. Pra sekuestrimin në atë mënyrë dhe ky kontroll i prokurorisë së posaçme ka bërë të mundur që të paktën deri në këto momente hetimet që kanë nisur të mund të dalin në një prokuria të t'i plotësoj. Krahas tyre kanë dhe janë kërkuar të dhëna qoftë në të dhëna në lidhje me fluturimet e zotit Ametaj, në lidhje me ato shpenzime që ai ka kryer, pra janë të dhëna të shumta që po kërkohen derisa prokuria e posaçme të arrijë në një konkluzion në lidhje nëse kemi apo jo ndonjë provë që të vërteton akuzat që deri tani janë duke u hetuar për ish zëvend kryeministrin. Duhet të thonë që është një proces që nuk është se është i lehtë për të verifikuar dhe për të hetuar, pavarësisht kallëzimeve që janë bërë dhe siç dihet tashmë që disa prej provave janë servuar nga
personat e pandehur për incineratorët të cilët janë në kërkim momentalisht dhe nuk janë kapur nga ana e policisë, megjithëse ndaj tyre ka urdhër aresti, janë ata që po servirin prova në lidhje në adresën e zotit Ametaj, por ndërkohë që është dhe ky i fundit i cili po mbledh ai provat e veta për t'u kundërpërgjigjur prokurorisë së posaçme por dhe kundërshtarëve. Pra deri në këtë moment nuk kemi një vendimarrje nga ana e prokurorisë së posaçme për të drejtuar kuvendit për të kërkuar më sigurie ndoshta dhe kontroll banese. Pronat që janë në emër të zotit Ametaj. Por deri tani as zoti Ametaj nuk është thirrur nga ana e SPAK, pra deri tani ka është thirrur nga ana e SPAK vetëm ish bashkëshortja e ish zëvendës kryeministri. Jo vetëm ish bashkëshortja, janë thirrur dhe personat të tjerë, por bëhet fjalë për personat të cilët, siç e kemi theksuar, është thirrur madje dhe arkitekti i cili ka hartuar të paktën dhe arredimin e vilave ose dhe projektin e vilave për të cilat u shtrua dhe kontrolli dhe objekteve të tjera. Pra, janë të shumë persona që çdo ditë po thirrën në prokurorinë e posaçme, po merren në pyetje në lidhje me investimet që janë bërë qoftë nga zoti Ametaj, por qoftë edhe nga të afërmit e tij dhe ish bashkëshortja dhe bashkëtuesja aktuale. Pra, janë të shumë persona që po thirrën, ndërkohë që nuk kemi ende nuk është marrë në pyetje vetë zoti Ametaj, pasi kjo do të ndodhë ndoshta në një procedurë të më vonshme, pasi prokuroria posaçme ta bëri ato përballë fakteve, nëse ato fakte do rezultojnë të vërtetë ashtu siç janë bërë dhe kallëzimet. E qartë. Ndërkohë Keti ke informacione cilët janë prokurorët cilët po hetojnë ish zëvendës kryeministrin Ahmetaj? Atëherë prokuroria posaçme e bëri me dije vetëm pak javë më parë që prokurorët që kanë pasur çështjen e incineratorit të Elbasanit që ndan dhe fashikullin për zotin Ametaj, që ishin Klodian Braho dhe prokurori tjetër i cili i hetoi këtë çështje, kanë dhënë dorëheqje, ndërkohë që aktualisht është duke u hetuar nga prokuroria Enkeleda Milonaj. Pra është kjo prokurore e cila ka bashkuar dy procedime për fashikullin e ndarë për incineratorin Elbasanit, ku Ametaj aty akuzohet për shpërdorim detyre, pra është ky fashikull, por dhe fashikullin tjetër pas kallëzimit që është bërë nga gazetari Adriatik Dolçi, i cili ka akuzuar edhe për pastrim parash ndoshta dhe për korrupsion zotin Ametaj në lidhje me vilën në Hamallaj, ku sipas kallëzimit që është bërë nga gazetari, zoti Ametaj ka përfituar këtë vilë nga Klodian Zoto, pra ka qenë Klodian Zoto ai që ja ka dhuruar këtë vilë. Këto kanë qenë këtë dy kallëzime që janë bashkuar në një të vetëm dhe ndërkohë prokuroria është duke hetuar gjërësisht në lidhje me ish zëvendës kryeministrin, me pasuritë e tij, pra në sit janë të gjitha pasuritë e tij, por deri në këtë moment mund të themi që ka verifikim vetëm për pasuritë që janë në emër të ish bashkëshortes dhe të qetuesës aktuale. Faleminderit Keti Banushi për këto informacione, do t'jemi sërish me ju me të tjera zhvillime nëse do të ketë nga SPAK edhe për hetimin ndaj ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Mirë, vetëm pak momente më parë do të ndryshojmë temën e informacioneve tona. Drejtori i policisë së Tiranës, zoti pra bëhet fjalë zoti Tonin Vocaj, ishte pra në një konferencë për media.